me një butësi dhe përkushtim. Të dyja motrat, Emma dhe Sara, filluan të luani në instrumentet e tyre. Që kur ishin shumë të vogla, ato kishin treguar një dashuri dhe një interesim shumë të madh për muzikën. Kështu që të dyja kanë mësuar të luajnë në instrumentet që preferojnë më së shumti. Emma luante në flaut, kurse Sara në piano. Të dyja së bashku krijonin tinguj të mrekullueshëm me njëra tjetrën. Edhe pse luajnë instrumente të ndryshme, ato gjithmonë gjejnë mënyra dhe vepra muzikore, ku mund të përfshijnë të dyja instrumentet në të cilat ato luajnë me shumë përkushtim. Gjyshe dashur jeme dhe qdo zet, ty të kemi yle drit, ti e yli që na shëndrit. Përveç talentit që kanë për të interpretuar në flaut dhe piano, Emma dhe Sara kanë realizuar një këngë së bashku që titullohet Gjyshës Hynore, këngë dedikuar gjyshës së tyre e cila nuk jeton më. Teksti kësaj kënge është shkruar nga nëna e vajzave, Teuta Perloaska Quni, ndërsa komponimi dhe orkestrimi është realizuar nga Ilir Thaçi. Unë këtu jam me Emën edhe me Soarën, dy instrumentiste të reja dhe shumë të talentuara. Apo më tregoni që sa keni fillu me mësu me lujtë instrumentet e juaja? Unë flautën kam filluar që 4 vjetë. E te Soara? Unë pianën kam filluar që 3 vjetë. Pse keni zgjedhë pikrishtu instrumenta? Unë kam gjithë pianën, sepse dhe faktikisht edhe gjyshja më ka thonë që i ki gishtat për pianën ose duart, edhe pasaj pata marë votimeve dhe pata dosht në im piano. E ti, Emma? Unë në fillim kam dosht piano, po flauta mu ka dok edhe ma interesant, po edhe babi është në instrumente frimore, edhe mu ka dok diçka ma ndryshe. A ju ka ardhju vefshtje me mësu këto instrumenta? Në fillim u kanë pak, po jo, se tani e disha që pse jam të bëha, edhe e disha që më pëlqenë kur ti baj ushtimit që shka me të ringëllu, edhe pastaj vetëm kam vazhdu, edhe nëse më ka të kështirë. E ty e ma atë ka ardhë fështirë, ma se dhe do është me kontrolu edhe frymarrjen flaut? Në fillim u ka do kështirë edhe ka menu që s'ka me mujtë, po me ndime në mësu se si këbale, këta shë jam shumë mirë edhe nuk është qaqë fështirë, së më do këtë qaqë. Ju dhunin shumë veprat të ndryshme, cilin e keni matë preferume që keni matë shumë të dëshirë me lujtë? Unë është në mundet me kanë Heju Male ose O Vendim. E të Sara, keni dhunin veprat preferume? Unë nuk kam shumë të preferume, po të gjitha që i baj janë me kong, atë nuk janë vetëm melodi, po janë kong, e të gjitha i më pëlqejnë. Ju përveç instrumenteve, kom të gju që jeni edhe këngëtare. Edhe keni bu një kong së fundmi, apo më tregoni ma shumë rrëth kësoj kong? Ne kemi bërë këtë këngë për gjyshen, sepse në tetor gjyshja jonë vdeq, edhe ne kemi pas një lidhje shumë të madhe apo të mirë me gjyshen, edhe qështu filloj me një fjallë historia kësaj këngë. Edhe e motivoni shumë ju kërë e kënoni këtë këngë? Po, të në kohën kërë e patë mba, të në kohën në përkryje e kënojisha të si në përvende e këndojisha në bandje, edhe shumë ka pëlqyë kënga. A keni ju ndo një këngëtare ma të preferume që keni të shirë më busja jo në të ardhme? Une jo, se kam disa këngëtare apo këngëtare që më pëlqenë, e nuk e kam një të preferuar. Mund të shmi përmend pra ata tjertë? Një mund të me qenë Alban Skenderaj, edhe tjetër, s'po di me përmend një tjetër. Ti Sara, ke ndonjë këngëtare të preferuar ose këngëtar? Kam këngëtar të preferuar, po si tha Ema, a din krejt më pëlqejnë, cilat i ngoj më pëlqejnë.
edhe kënoj edhe hip, pëlqin edhe hip hop krejt. Këngëtarja jam e preferume Mundet të jetë edhe Alban Skëndera gjithashtu edhe për mu. Por është edhe më pëlqin edhe këngët shqipe që janë të vjetra për luftar, për me thonë për Kosovën, edhe i këndoj shumë edhe ato. Edhe për fond, apo më tregoni cilja është ëndra juaj më e madhe që doni me arrit, qoftë si instrumentiste dhe qoftë si këngëtare? Përveç që kam qef me vazhdu flautën, një ëndër që kam pas përse kam qene vogël, është që të bëjt një banes apo ndërtis, që ti vendos apo ti sërëj të gjithë të vajfërit, se kështu kur ti shënë në rrugë, duket shumë e prekshme. E ti sojra, cilja është ëndra jota? Kemi pasur plan gjithashtu me jemen me bërë ato, bashkë me gjyshën kemi pas, dhe me ba një ndërtesë shumë të madhe që të jetojnë ata aty, të ushqehen dhe të gjithë. Dregull, tash është koha të më thonë që ju me lutë edhe një pikë tjetër, kështu që për ju lutë qeta me bo mas miti ato që të një. Ema dhe Sara me interpretimet e tyre dhurojnë shumë emocione. Prandaj në të ardhmen, pritet që të dyja së bashku të arrijnë suksese të mëdha si instrumentiste dhe këngëtare të talentuara.